Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirëshmit, mëshirëplotit. Krijimi i përsosur i qiellit dhe i tokës. Është krejtësisht e vërtetë që libri i dritës, i udhëzimit dhe udhërrëfimit, zgjidhësi i dilemave dhe problemeve, kjo mrekulli e përhershme profetit Muhammed, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, në çdo kohë sfidon kundërshtarin e tij dhe manit kërkusin e së vërtetës dhe madhështin e tij. Allahu i madhëruar thot në Kur'an, Bismillahirrahmanirrahim, ky libër është pallë prej Allahut të plotfuqishmit dhe të urtit, sure Gjathie, ajeti 2, dhe ai është një libër ngatnjues, sure Fussilet, ajeti 41. Nuk ka dyshim se Kurani është libër ngatnjues. Tek ai nuk mund të arrijmë duart atyre që thonë se nuk ka dobi në të dhe se nuk duhet të kalojmë kohë për të treguar rëndësinë e tij, se nuk janë të vërteta fjalët e tij e tjerë. Ai u aqir maskën këtyre falsifikuesve dhe atyre që përpiqen ta falsifikojnë dhe atë, dhe ka treguar dhe tregon rrugën e drejtë pavarësisht pengesave që mund t'i vihen përpara. Kurani në shumë ajetet e tij na tregon qartësinë e argumenteve të Allahut të madhëruar dhe faktet të madhështisë të tij në horizonte dhe në vetë tona. Në të thuhet, në të vërtetë, në qej dhe në tokë ka shenja për ata që besojnë. Sure Gjathie, ajeti 3. Ky ajet kuranor na çon ne në humbtimin e krijimit dhe organizimin e përsosur të madhështisë e qejve dhe të tokës, ku shkencëtarët dhe dietarët na ofrojnë një qasje të tillë rreth krijimit të këtij sistemi çuditërorës të krijesave të tokës, të cilat janë prej argumenteve të Allahut të madhëruar. Për këtë sistem çuditërorës të krijesave të tokës që habit mendit njerëzore, Allahu i madhëruar e fton njerëzimin të mendojë për krijimin e vet e edhe më gjerë. Pa dyshim se madhështia e qejve në njën e nanë, organizimi përsosur i tyre, i sprovuar në miliona vite, sistemi çuditërorës i krijesave të tokës janë argumente për argumenteve të Allahut të madhëruar. Sipas disa dietarëve, toka pyen 14 lëvizje. Ai rrotullot rreth vetes së saj me një shpejtësi të madhe, rrotullot rreth diellit me një lëvizje të shpejtë, kurse lëvizjet e tjera i kryen së bashku me sistemin diellor të galaktikës së rrugës së qumshtit. Kështu, toka udhëton në një rrugë që nuk ka fund, që nuk ka kufi, e megjithatë, ajo është një vend i qetë ku njeriu është i stabilizuar mbi të. Asnjë nga krijesat e gjalla nuk ndjen asnjë shqetësim apo tronditje as sa maja e gjilpërës. Toka nuk është aq e ngurtë sa të mos të punohet për të mbjellë, sa të mos ndërtohen mbi të ndërtesa shumë katëshe, dhe as nuk është e rëshqishme sa të mos qëndrosh i qetë mbi të. Në brëndësi të saj ka minerale dhe mbjete jetese për miliarda njerëz. Pasurinë dhe mjetet të tilla jetese ka patur, si për ata që kanë jetuar në të kaluarën, ka dhe për ata që jetojnë aktualisht, ka dhe për të tjerë që do vinë në të ardhmen. Toka ka një bukuri magjepse. Malet, detrat dhe atmosfera e tokës janë njëherësh edhe argumente, edhe sekrete prej sekreteve të Allahut të madhërishëm. Këto shenjat e njësimit dhe të madhështisë së Allahut të lartësuar e tërheqin vëmendjen e njerëzve dhe u sjellin dobi besimtarëve, kërkuesve të së vërtetës dhe atyre që ecin në rrugën e Allahut. Kurse zemërvërbuarve, mendjemëdhenjve dhe të mutuarve, ai u ka ndaluar konceptin dhe ndjeshmërinë.